edhepse, t'ju them drejtën, urimi për 8 marsin është disi i çuditshëm, në kuptimin e që 8 marsi duhet jetë një ditë proteste, dhe më shumë se kaq duhet jetë edhe një ditë ndërgjegjësimi publik. Dhe në fakt ne burra duhet shohim çdo ditë vitit 8 mars, nëse duam që t'jemi pikërisht ajo që ka nevoj sot mbarë shoqëria, për një ndërgjegjësim më të madh. Unë kam thënë shpesh që për mua më duket e papranueshme që të mblidhemi në rastet e festës 8 marsit, apo të mblidhemi gjatë ditës apo 16 ditësh të ndërkombëtar për eliminimin e dhunës ndaj grave. Jemi në kushtet që mendoj që ky duhet të jetë një debat publik i përditshëm, kur i referohem edhe shifrave. Në detyrën e ministrit të brendshëm jam i detyruar të i referohem edhe shifrave dhe të ndaj shqetësimin se kemi të bëjmë me një fenomen feminicidi shqetësus në Shqipëri. Gjatë vitit 2023 kemi pasur 12 jetë humbura, vajzash dhe grash, në të gjithë territorin e vendit. Dhe në këtë aspekt, mendoj që edhe pse Erinda foli me vlerësim për punën e deri tanishme, mendoj që policia e shtetit në bashkëpunim edhe me agjensitë e tjera lizbatuese, mbledhën të them prapë të shifrat. Kemi 2 muaj 2024, janar shkurt. Kemi 629 vajza dhe gra që kanë denoncuar dhunë. Dhe në 890, që është numri i përgjithshëm i rasteve të dhunës brenda familjes. Pra është një raport 3-1 i dhunës së ushtruar ndaj vajzave dhe grave dhe pjesa tjetër. Dhe po ashtu edhe elementi tjetër i një analize me shifra të këtij fenomeni është pjesa që lidhet me urdhrat e mbrojtjes. Edhe këtu dua ta them që kemi një panoramë trishtuese. Pse them këtë? Sepse janë 465 të dëmtuar që kanë marrë urdhra mbrojtje, nga të cilat 350 janë vajza dhe gra. Pra, nuk ka asnjë dyshim që nga këto dëna statistikore, dhe nuk po vazhdoj, kemi të bëjmë me pjesa më e prekur është janë vajzat dhe gratë. Dhe po ashtu, një element tjetër janë krimet seksuale, nga cilat kemi 125 total, për cilat 103 janë gratë dhe vajzat. Dhe mos harroni asë njëherë se këto shifra që unë pëndaj sot me ju janë thjeshtë vetëm maja e isbergut. Pjesa tjetër nuk denoncohet ende. Dhe ne mund të mlidhemi çdo ditë në tryezat e hoteleve, por të mos harrojmë asnjëherë që na duhet të dalim përtej sallave. Dhe mendoj që ka ardhur koha për të krijuar një koalicion kombëtar pa dallime institucionale, pa karriget për cilat popullina ka deleguar të mbajmë. Por, na duhet që të dalim dhe të flasim në teritor me mesajin që ka ardhur momenti që ne t'i japim, ta zvoglojmë, do shta nuk japim do të fund, por ta zvoglojmë këtë fenomen. Bie tërsisht dakord me avokatën e popullit. Feminicidi është forma më e rëndë e kriminalitetit. Dhe prandaj
dua që të lartësoj sot vajza dhe grat që marrin për si për të denoncojnë dhunën. Ato janë heroinat e shoqërisë sonë. Dhe po ashtu, na takon ne që të kujdesemi për këto heroina, për këto vajza dhe gra që denoncojnë dhunën, dhe madje ta përmirësojmë për kujdesin.